ishte agjencia Reuters që publikoi lajmin e para për arrestimin në Francë të Pavel Durov, themeluesit dhe CEO-s së Telegram, me shtetësi të dyfishtë ruse dhe franceze. Sipas TFI, arsyeja e arrestimit është mungesa e moderimit dhe bashkëpunimit të kreut të Telegram për të treguar se pse përdor shkëmbime monetare të pasigurta në platformë. Në atë që ka ndodhur deri tani, arrestimi i kreut të Telegram nuk është një zhvillim normal gjyqësor, pra që gjendet i ndaluar deri në zhvillimin e procesit. Duket më shumë një operacion i shërbimeve sekrete, siç e thonë edhe mediat botërore. E këtu nis gjithçka, pasi versione të ndryshme po qarkullojnë, nga Maria Peng, arratisja e fshehtë, por që të gjitha kanë një rezultat. Perëndimi ka nga sot kyçet serverave të një prej rrjeteve më të rëndësishme në botë. La Repubblica shkon më tej, ku e konsideron këtë ngjarje si një operacion luftarak, pasi Telegram zotëron servera të rëndësishëm të luftës hibride të Moskës, por edhe më tej, Telegram është rrjeti social më i përdorur, jo vetëm në Rusi, por thuajse në të gjithë Azinë, përfshirë Kinën me Indinë. Me një fjalë është një fuqi e madhe teknologjike dhe propagande. Prej disa vitesh tashmë, platformat sociale nuk janë gjë tjetër veç se kompetente shtesë shtetërore. Mjaft të kujtojmë vitin 2016 kur FBI detyroi Apple të kishte akses në serverat e saj pas masakrës në San Bernardino. Prej asaj kohe, kompanitë teknologjike janë pjesë e një rrjeti të kontrolluar nga qeveritë në të gjithë botën. Madje edhe EncroChat, një sistem mesazhesh i koduar i përhapur në botën kriminale evropiane dhe i çmontuar nga një hetim franco-holandez, pati të njëjtin fat. Të ashtu quajturat EncroFone nuk u kufizuan vetëm në ekzekutimin e aplikacioneve për shkëmbimin e mesazheve dhe thirrjeve të koduara nëpërmjet një rrjeti serverësh të pronarit, por modifikuan edhe fizikisht me heqjen e GPS dhe portave të të dhënave, duke bllokuar gjurmimin. Por edhe ata porta, një ditë ushqyen e sot bota është në dilemë për sigurinë e të drejtave të individit. Arresti i kreut të Telegram po konsiderohet nga mediat europiane si një ngjarje e rëndë, pasi të njëjtin funksion e luajnë edhe homologët e tij amerikan apo kinez. Përkatësisht kreu i Facebook, Truth apo TikTok, madje kreu i platformës X dhe i komunikimit satelitor Starlink Elon Musk, është edhe njeriu që siguroi Ukrainën në komunikime të sigurta që në fillimin e luftës. Mediat europiane sot po shkruajnë se është koha që të ndahet shapi nga sheqeri, se ku nisë, ku mbaron e drejta dhe detyrimi i shtetit për të kontrolluar gjithçka. Në gazetat kryesore europiane po tentohet të justifikohet arrestimi i Pavel Durov me ndikimin e tij në botën kriminale, por duket se gjithçka është pjesë e një propagande lufte. Moska e konsideron rrëmbim dhe i ka bërë të ditur Parisit se nëse nuk e liron do të ketë reagim të menjëhershëm. Prej 2 vitesh tashmë bota është totalisht ndarë dhe e polarizuar sa i përket teknologjisë. Perëndimi përdor vetëm Meta, X e Starlink, lindja Telegram. E vetmja platformë që ka arritur të dominojë tregun global është TikTok, të cilën qeveritë perëndimore duan ta ndalojnë, por nuk e bëjnë dot sepse ju sjell miliona në kasat e tyre. Duket se sot me Pavel Durov jemi në një pikë kritike të provokacionit perëndimor në këtë rast, por edhe testimi të nervave dhe kapaciteteve të Vladimir Putin. Ndërkaq Die Welt, gazeta gjermane e lidhur ngushtë me BND-n, hedh hije se arrestimi i Durov është një mizanskenë, pasi ky fundit ka marrë strehim në Francë për t'u larguar nga Rusia. Në qoftë kështu, ai ka perëndimi serverat e komunikimit të luftës hibride të Moskës nëpërmjet këtij giganti, i cili nuk është gjë tjetër veç se një krijesë FSB-së ruse.